Unë po eftoj Ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve, zotëri Hekuran Muratin, që ta përsërisë edhe njëherë, se çka po bëjmë ne për qytetarët që na qenë kanë duke vuajtur. Unë nuk po thënë që qytetarët e kanë një jetesë mirë, por shifrat tregojnë që mesatarja është shumë më e mirë se që ishte më herët, dhe sidomos është shumë më e mirë krahasuar me gjendjen aktualin botë. Ma gjeni një shtet që u pasurua në këtë vit ose në vitin e kaluar. Të gjithë janë në krizë, e gjithë Evropa është në krizë. Të gjithë janë duke e parë se çka po ndodh me dimrin e ardhshëm lidhur me çmimet e energjisë edhe të ushqimit. Të gjithë janë brengosur e shqetësuar, jemi edhe ne. Nuk është gjendja e mirë, nuk po them, po shumë më e mirë se çka kanë të tjerët. Për besë të tjerët janë në kriza shumë më të mëdha. Kanë kalu me borgje publike edhe mbi 100% edhe nuk e kanë as për sofërmi gjendjen relativisht që kemi ne.